që në legislacion, në infrastrukturë, që dalën në përkraje atë sa është në moshë, pra në njërët maksimale në moshë. Marë një njësën për e vëqen, edhe të të vëshës për njërën shqiptarë, të në është një komision, në së të një marë dhe që 2004, për komisionin ka dhe të kime. Edhe, por me Ministrin e Financave e kuptojnë kërën para kushte, infrastrukturë, ligje, heqin barjera, të reduktojnë për pjesëmarrjen, është edhe vlerësim, aq më shumë do të vinë parë. Pra, nuk e vëmë si qëllim vetveten krijimin e një ambienti sa më të mirë për biznesin dhe për zhvillimin ekonomik, por pozimet e reja dhe në emër të juaj ndihmën dhe shërbim një herë të udhëheqet nga sektori privat, rritja ekonomike të bëhet nga sektori privat dhe siç e dini, ne javën e kaluar kemi pasur takim të përbashkët